Përshëndetje të nderuar telespektues të TVC Granit, do qëndrojmë bashkë gjatë transmetimit të lajmeve si dhe titujve kryesor. Goce Delchev me dritare të reja dhe ngrohje qëndrore. Shumë tituj pak interesim në panairin e librit. Mungesa e ujit në lumin Vardar. 23 tetori, dita e luftës revolucionare Maqedonase. Për këto dhe si dhe tituj të tjerë në vazhdim në ndiqni. Restorant Nuanca përfshirë në zinxhirin e afarizmit në shopping center Remald në Tetov me një mështri dhe art të daluar gastronomik ku stafi dhe personeli përkryer në restoranti Nuanca post cafe bistro është e pranishme edhe kuzhina italiane dhe ajo a la carte franceze si salata, pizza, pasta italiana, specialitet mishi, specialitete nga fura, specialitet peshku. Restorant Nuanca është shembull ambient familjar e shoqëror për gjitha grup moshat. Hapur 7 ditë në javë, restoranti Nuanca në Remall, Tetov e Kupra tjetër. Komunikoni numrin e poshtënuar. Shkolla fillore Goce Delchev në Gostivar e ka zgjidhur problemin shumë vjeçar me ngrohjen qendrore dhe dritaret e vjetra. Kryetari i komunës së Gostivarit Nevzat Beta bashkë me drejtorin e shkollës Sasho Shareski, zëvendës drejtorin Sefer Elmazi në prezencë edhe të mësimdhënësve dhe nxënësve të shkollës promovuan dy nga investimet më të mëdha dhe më të rëndësishme në këtë shkollë. Projekti realizohet në partneritet me shoqatën Drita AGV Gostivar dhe SHF Goce Delchev Gostivar, ndërsa financiarisht mbështet nga Fondi Global Ekologjik, programi për grante të vogla Maqedonisë si dhe komuna e Gostivarit në vlerë të përgjithshme prej 76.000 dollar. Ndërkaq me projektin për sanimin e ngrohjes qendrore është financuar nga komuna e Gostivarit dhe Ministria e Arsimit të Shkencës. Nuk është ai interesim që ne prisnim që në ditën e parë të hapjes, ne prisnim që pjesëmarrja të jetë më e madhe, por prap shpresojmë se qytetarët për aq kohë sa është hapur panairi të vizitohet nga ana e tyre. Gjatë këtij panairi ka një shumë llojshmëri titujsh duke filluar nga ato për fëmijë, shkollor, psikologjik, libra fetar e tjerë. Ndryshe, panairi i librit do të jetë i hapur deri të shtunën, ndërsa në ditën e mbylljes do të jetë i pranishëm edhe Ben Blushi. Mungesa e ujit në shtratin e lumit Vardar për një periudhë më të gjatë ka vënë në rrezik peshqit dhe gjallësat e tjera ujore. Alarmi vjen nga shoqata sportive e peshkatarve Bash Vardar në Gostivar, e cila është edhe koncesionere e shfrytëzimit sportiv në lumin Vardar dhe lumenjve të tjera në territorin më të gjerë të Pologut. Pikërisht në kohën e shumimit të peshqve, situata në teren paraqet alarmante. Mos qarkullimi i ujit ka bërë që ujit të ndodhet dhe të vi buzë greminës si një katastrofë ekologjike. Kohëve të fundit vërehet edhe një tendencë dhe qytetarët, kryesisht fëmijë, hynë në shtratin e lumit Vardar edhe me dorë kapin peshqit pa mbajtur llogari edhe për ato peshqit më të vegjël. Nga kjo shoqatë thonë se nëse nuk ndërmerret diçka në këtë drejtim, do të vihet në rrezik ekzistenca e tyre. Janë drejtuar në më tepër institucione, por secila topin e hetë e tjetra dhe askush nuk mban përgjegjësi. Ndërprerja e ujit bëhet për interesat e Elemit, ndërsa pasojat nga kjo do të jenë të pariparushme, ankohen nga shoqata koncesionere Bash Vardar. Për të tretin vit me radhë kemi njoftuar subjektet relevante për gjendjen në teren. Në kohën kur bëm projekt për pjekje për maksimale të vendoset një rend në drejtim të peshkimit, mirëmbajtjes së shtratit të lumit Vardar, si dhe të shtimit të fondit të peshqve, në ndodhë një katastrofe vërtet që nuk mund të quhet natyrore, sepse fajtor është faktori njëri.
Të dielën do të flejmë pak më shumë, por mos harroni të keni ndryuar orën për të hënën, kur fillon puna, shkolla dhe detyrimet e tjera. Ndryshimi i orës më parë në Europë ka qenë jo një trajtshëm, por ai filloi të përgjësohej nga viti 1974 pas krizës së parë të naftës, kur disa vende vendosën të ndryshojnë orën në mënyrë që të shfryzonin më shumë dritën e diellit dhe të konsumonin më pak energji elektrike. Si ligj europian, ndryshimi i orës në këtë rajon u vendos në vitin 1981 dhe është rinovuar çdo 4 vjet. Norma europiane vendosin në mënyrë të qëndrueshme datat e fillimit të periudhës së orës së verës, kur ora shkon një orë përpara dhe përfundimin e saj, kur ora shkon një orë pas, që tani respektivisht janë e diela e fundit e marsit dhe e diela e fundit e tetorit. Republika e Maqedonisë sot shënon 23 tetorin, ditën e luftës revolucionare maqedonase. Në mesditë në kuvendin e Republikës së Maqedonisë u nda çmimi shtetëror 23 tetori për arritje shumë vjeçare në sferën e shkencës, kulturës, arsimit dhe mbrojtjes së interesave shtetërore. Promovimin e prioriteteve shtetërore, vlerat dhe trashëgimin kulturore historike të Republikës së Maqedonisë. Me rastin e ditës së luftës revolucionare maqedonase, delegacione nga kuvendi i Republikës së Maqedonisë, nga qeveria e Republikës së Maqedonisë, si dhe nga Ministria e Mbrojtjes, nga Armata e Republikës së Maqedonisë dhe nga qyteti i Shkupit dhe nga Këshilli i Qytetit të Shkupit u vendosën lule para monumentit të themeluesve të Organizatës Revolucionare Maqedonase në parkun Gruaja Luftëtare në Sheshin Maqedonia. Me rastin e 23 tetorit u mbajt koncert nga orkestra harkore e qytetit, e cila punon nën patronatin e qytetit të Shkupit. Drejtuesit më të lartë shtetëror kanë uruar me rastin e shënimit të kësaj feste dhe presidenti i Republikës së Maqedonisë, Gjorgje Ivanov, tha se shënimi i festës së luftës revolucionare maqedonase simbolizon vazhdimsin e synimit të Maqedonisë drejt lirisë dhe shtetësisë. Rruga deri te liria, që më 23 tetor e filluan 6 maqedonasit, siç thekson Ivanov, e kaluan edhe ilindenasit nga viti 1903, si dhe luftotarët e luftës nacional çlirimtare dhe antifashiste nga viti 1944. Rrugën deri te liria përfundimisht e përfunduan qytetarët e Maqedonisë në ilindenit e 3 më 8 shtator të vitit 1991. Kryeministri Nikola Gruevski theksoi se kjo datë jashtëzakonshme është simboli i fillimit të lëvizjes së organizuar revolucionare maqedonase dhe ideja e ringjallur për liri dhe realizimin e të drejtave themelore në Maqedoni. Kryeministri Nikola Gruevski pritet që të ketë një seri tjetër të takimeve me mbështetasit e lartë europian, prej të cilëve mund të marrë edhe vërejtjet e njohura për ngecjen e integrimeve europiane. Kreu i ekzekutivit Maqedonas do të marrë pjesë në samitin e rregullt të partive popullore europiane. Gruevski pritet të takohet me kancelaren gjermane Angela Merkel, kryeministrin spanjoll Mariano Rajoy, kryeministrin hungarez Viktor Orban dhe ato polak Donald Tusk. Planifikohet që lideri i VMRO DPMNE-s të takohet edhe me presidentin e PPE-s Joseph Dolf. Stuhia pritet të vazhdoj duke njoftuar shirat e mëdha në veri të Adriatikut, Gorski Kotar dhe Lika, dhe në këto zona do të ketë erëra të forta. Kroacinë ka përfshirë një stuhi ku në vendin Lika solli dobor dhe temperaturat, sipas disa stacioneve meteorologjike, tregojnë se është zvogluar nga 12 gradë brenda 60 minutave. Në Zagreb, herët në mëngjes ka pasur më shumë se 150 ndërhyrje nga zjarfiksit, dhe në disa vende në qytet është vështirë për shkak se ka një sasi të madhe të ujit në sipërfaqet rrugore. Në disa rrugë trafiku është i vështirë për shkak të rënjes së pemëve nga errat e forta, dhe shoferët janë paralajmëruar që të mos shkojnë në rrugë pa pajisje dimërore. Stuhia më e madhe përfshiu rajonin malor Gorski Kotar në Kroacinë veri perëndimore, ku ka rash shumë rreshje dobore. Stuhia pritet të vazhdoj duke njoftuar shirat e rënda në Adriatikun Verior, Gorski Kotar dhe Lika, dhe në këto zona do të ketë errat të forta. Pritet që të shtunë në Maqedoni
Maqedoni të mbi zotëroj koha me vranësira të ndryshushme, moti i ftohtë me erë dhe me shi, malet veçanërisht në pjesën perëndimore të vendit, rreshjet do të jenë me dobor. Kreu i BDI-s Ali Ahmeti konstaton edhe vetë padrejtësitë e gjyqësorit ndaj shqiptarëve në periudhën e kaluar, pavarësisht se tashmë dy mandate Ministrinë e Drejtësisë e udhëheq kuadër i BDI-s. Ahmeti thekson se vala e protestave ishte e pritur dhe tepër e arsyeshme pas vendimeve selektive të gjyqësorit, sidomos me amnistin e vandalëve të Gjorçe Petrovit dhe dënimin maksimal për protestuesit kundër rastit Monstra. Në Shkup nuk pati një drejtësi nga autoritetet gjyqësore dhe sigurisht që kjo çoi në tensione etnike sepse njerëzit revoltohen, ku për shembull për rastin e Gjorçe Petrovit që maqedonasit i dogjën disa dyqane të shqiptarve, u bë një vandalizëm i tërë dhe nuk u dënuan fare. U morën në polici dhe u liruan. Dhe këta që protestuan kundër rastit Monstra, i thyen ca institucione u dënuan deri më 3 vjet. Me automatizëm kjo shkakton revolt, deklaroi Ali Ahmeti, kryetar i BDI-s. Gjithashtu ai ceku se për herë të parë dhe i dha vetes një afat, kur planifikon të heqë dorë nga politika aktive, edhe pse afatet të tjera kishte dhënë shumë herë më parë, sa i përket veprimit të partisë së tij, nuk antarësohemi në NATO. Kur ta realizoi unë antarësimin e Maqedonisë në NATO, vetëm atëherë kur të realizohet kjo gjë, unë e lë politikën, tha Ali Ahmeti, kryetar i BDI-s. Mbetet dilema nëse bashkëpunëtorët e tij në BDI e dëshirojnë në të vërtetë antarësimin në NATO dhe largimin e Ahmetit nga politika. Eci më tej me lajme nga rajoni. Analisti politik Fatos Lubonja mendon një lloj si Ali Ahmeti. Sipas tij, vendimi që ka marrë Ahmeti për mos ndarje të Maqedonisë ka qenë tepër i drejtë. Lubonja theksoi se nuk e njeh mirë situatën politike në Maqedoni, por se nisu nga ajo që deklaroi Ahmeti, bie dakord me të. Ndërkaq, kundër Ahmetit ishte Artur Zhei, i cili tha se Ahmetit nuk i është propozuar ndarje e Maqedonisë, por i është dhënë nga humbës i konfliktit një copë tokë si pashallok i tij personal. Majoranca pranoi të përfshi në rend të ditës të seancës së sotme parlamentare tre kushtet e opozitës. Ishte kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Gramoz Ruçi, ai që kërkoi futje në rend dite dhe miratimin e propozimit të opozitës për një ndryshim në rregulloren e parlamentit, si dhe të kërkesës tjetër të saj për ngritjen e dy komisioneve hetimore, për serverin e tatimeve dhe për administratën publike. Të miratohet ngritja e komisioneve hetimore. Alibia e opozitës për mos zbatim të vendimeve të kushtetutës nuk ka asnjë bazë të vërtetë. Të përfshihen në rend të ditës të dy kërkesat e opozitës për mos komisionin hetimor, për tatimet dhe administratën publike, si të ndryshimin e rregullores për ndryshimin e nenit që ka të bëjë me përbërjen e komisioneve parlamentare, tha mes tjerash Ruçi. Ne i respektojmë vendimet e gjykatës kushtetuese, ndaj të pranojmë që kërkesat e opozitës për ngritjen e komisioneve hetimore, për serverin e tatimeve dhe ai për administratën publike të miratohen sot. Në këtë mënyrë dhe alibia për mos ushtrim të së drejtës së opozitës nuk do të kishte asnjë bazë të vërtetë, u shpreh Ruçi. Po ashtu kreu i grupit socialist shprehu gatishmërinë e majorancës për të miratuar po sot kërkesën tjetër të opozitës për një ndryshim në rregulloren e parlamentit. Ky ndryshim do të mundësonte që një përfaqësues i opozitës të njihej e drejta e replikës më njëherë pas fjalës së kryeministrit. Skenari i Partisë Demokratike të Kosovës për të hequr dorë nga pozita e kryeparlamentarit dhe kryeministrit në kombim të postit të presidentit për Hashim Thaçin mund të dështojë.
Një skenari tillë zyrtarisht është mohuar nga partitë e koalicionit pas zgjedhjeve vlan dhe zyrtarët e këtij bloku janë shprehur kundër çdo bisede me PDK-n për të arritur ndonjë marrëveshje për dalje nga kriza. Sekretari i përgjithshëm i LDK-s Ismet Beqiri e ka cilësuar të papranueshme mundësinë e arritjes së një marrëveshje me PDK-n për postin e presidentit dhe si pas ti, një opcion i tillë nuk është diskutuar e as që do të diskutohet. Ne nuk hymë në pazare të tilla, është e papranueshme të flasim për post të presidentit dhe aq më tepër që ky post i jepej dikujt që nuk e ka shumicën e votave në kuvend. Diçka e tillë është spekulim dhe e papranueshme. Por ne si LDK dhe besoj që edhe për partnerët tjerë të koalicionit pas zgjedhor, ka thënë Beqiri. Si më tej me lajmet nga bota. Udhëheqësit e Bashkimit Evropian sot do të takohen në samitin në Bruksel, i cili ka për qëllim që të arrijet një marrëveshje lidhur me ndryshimet klimatike dhe për luftën ndaj virusit vdekjeprurës Ebola. Por fokusi kryesor i këtij samiti do të jetë paketa e ndryshimeve klimatike për vitin 2030. Udhëheqës nga 28 vende antare të Bashkimit Evropian do të diskutojnë edhe për ato se si të luftohet Ebola, e cila po dominon në Afrikën Perëndimore, nga e cila kanë vdekur afërsisht 4900 persona. Shtetet antare të Bashkimit Evropian dhe Komisionit Evropian tashmë kanë dhënë 750 milion dollar për të luftuar Ebolën. Sipas një zyrtari britanik, pritet që kryeministri i Britanisë David Cameron të thërrasi në një takim udhëheqësit e Bashkimit Evropian që shumën e ndihmave të rris në mbi 1 miliard dollar. Përveç këtyre dy temave kryesore në summit sot do të flitet edhe për Ukrainën, si dhe kërcënimet që vijnë nga militantët e Shtetit Islamik në Irak dhe Siri. Këtu kemi përfunduar edicionin e lajmeve të nderuar miq të TV Çegranit. Natën e mirë, miru takofshin në po të njëjtën orë dhe në edicionet e tjera të radhës.